Marrë ca sinjale të këndshme nga ata, me dhonë andej. Ju gjina ka më të madhe për pozitivitetin tuj, ma i pak dorën, po thoshte Brekena, Kristi ish po dëgjonte aty mbrapa. Lorë, ka shef të vime, ne po s'po i lem në terren, la se na kanë lënë Jo, të shiko, se të thash, kemi bërë bisedë shumë reale, dhe ajo është treguar shumë fair dhe unë e besoj te kjo pjesa, që se ti më kërkon një gjë, e para, po nuk që në interesin tim, se bëj, se nuk ka ardhë njëri të fus vetës. E para. E dyta, qoftë se të them po, është po. Mund të ndryshoj në moment fundit dhe të them jo, sepse dinamika të ndryshojnë me gjysore, jo më me i ditë Po se varet çfarë dëgjon, varet ku shkon. Por, në qoftë se them po, thot po. E kemi për këtë marrëveshje. Dhe mendoj që se e kam pas gjithmonë në dyshje. Do e godas, do e godas grupet televizive, do e godas grupet televizive. Dhe mendoj që është në favorin e saj të godas, sepse e ka parë vetëm jashtë tyre.